Shëndeti shikues të nderuar, sot do të flasim në sytë shtatë së bashku me Agim Shahinin, kryetar i Aleancës Kosovare të Bizneseve, në karshi raporteve me Ukrainën, por edhe ndikimin e luftës Rusi-Ukrainë në ekonominë kosovare. Nderon, faleminderit shumë për kënde ju. Dhe qofsh. Fillimisht, çfarë ndikimi ka këto ditë kjo luftë në ekonominë e Kosovës? Lufta mes këtyre dy shteteve, Ukrainës dhe Rusis dhe ndikimi saj në ekonomin kosovar është pothuaj se i dukshëm dhe i madhë, por ndikimi i madhë është në tregjet balkanike dhe ato globale, ku çdo produkt pothuaj se ka leviz drejt rritjes e tyre, mungesës e disa produkteve dhe panikës që është krijuar nga lufta. Prandaj, Kosova nga Ukraina mesatarisht dikon rreth 80 milion i ka importuar brenda 2 viteve të kaluara kryesisht produkte që kanë pas të bëjnë me ushqim, por edhe produkte të tjera e që konsiderohet që Ukraina është një nga vendet e botës që me prodhim të vetë e zën vend rreth 7% të gjithë GDP-së botnore. Po thoni që ka dhe disa mungesë të disa produkteve, çka po shkakton kjo? A janë kryesisht produkte të cilat kanë ardhur nga Ukraina, apo mund të zëvendësohen me produkte të vendeve të tjera? Po natyrisht se ne po shohim se në tregjet e Ballkanit po thuaj se kanë lëviz çmimet e që kanë qenë të importuara nga këto dy shtete. Kosova ka pas tregjet të tjera dhe nuk ka pas ndikim shumë të madh krasim me tregjet të tjera, ta marrëm shembul Shqipria ku 27% të grurit e ka importuar nga Rusia dhe tashmë kur ato janë ato sankcione do të orientohen dika tjetër ku blen edhe vetë Kosova apo vendet tjera dhe këto me rritjen e kërkesës do të vjen edhe rritja e çmimeve dhe mungesa e produkteve. Prandaj, shteti në këto raste do të duhet në munges të produkte dhe rritjes e çmimeve të pakontrolluara, sepse momentalisht është në disa produkte janë të pakontrolluara çmimet, do duhet që të intervenon me produkte nga rezerva. Me që Kosova rezervat e saj të disa produkte vi ka vetëm për 3-4 ditë, atëherë kjo nuk mund të bën asgjë, sepse janë të vonuar në krijimin e stoqeve për qytetarët e vet. Pse ndodh kjo? Po thoni vetëm për 3-4 ditë ka rezerva Kosova. Pse ndodh kjo? Pse edhe po thoni që ka vënesa në formim ose në bushje të stoqeve? Pse ka ndodh kjo? Një kohë ka qenë mungesë e ligjeve dhe më pas secila qeveri që ka qenë dhe për qeverinë aktuale është menduar se nuk do të ketë krizë. Përderisa vendet të ndryshme në region kanë produkte për qytetarët, për gjithë qytetarët rreth një viti, vitin e kaluar, ta marrëm shembull, Serbia kanë ngritë kapacitetet e veta dhe kanë dha fondet edhe për 6 muaj tjerë shtesë dhe ka rezerva për 18 muaj e arshëm për gjitha produkte që i duhen një vendi dhe një shteti dhe qytetarëve. Kurse për disa produkte të tjera ka rezervë deri në 3 vite. Ne në Kosovë ta marrëm shembull ngritja e çmimit të derivateve të energjisë. Po çfarë ndikimi po kanë shtrëtimi i derivateve tek industria, tek prodhuesit, tek bizneset? Ne në Kosovë patëm dy ngritje të çmimeve të energjisë, e cila është e papërballueshme për qytetarin dhe biznesin. Ishte energjia elektrike dhe tash derivatet. Derivatet në Kosovë pothuajse janë mes shteteve më të shtrejta, duke aluduar që është më lirë se në Shqipëri dhe më lirë se në Serbi, por është më shtrejt se në Maqedoni dhe është më shtrejt dukshëm. Dhe për këtë është pothuaj se këto shtete e kanë regulatorin e çmimeve, që në raste të tila,
kur shteti çdo muaj. Po, kemi pa që Maqedonia e ka ulë akcizat, i ka ulë këto taksat e shtetit që ta zvogloj çmimin. A mund të dikoj edhe qeveria e Kosovës në këtë çmim të derivateve? A mund t'i ulë në ndonjë mënyrë? Natyrisht që do të mund t'i ulë, sepse në Kosovë rreth 35 cent paguhen për çdo liter të derivateve të naftës që hyn në Kosovë akciz, plus dogona dhe të vëshëja, e që këto merë pjesë shumë në vlerën e shqitjes. Qeveria mur një vendim për ta ullë margjën e shqitjes me pakicë, për cilën është dashtë ta merë edhe një vendim tjetë të heqë akcizën përkosisht. Dhe këtë e bëri edhe vetë shteti kroat ditë më parë për të ndihmua shtetarit. Prandaj në kriza nuk duhet mendohet vetëm si të mbushet buxheti, po si të përjeton dhe si të ecë përpara pa ndalë prodhimin, pa ndalë aktivitetet ditore, shtetare dhe biznesit. Pa ka fleksibilitet mjaftueshëm që Kosova ta ulë akcizën ose ta heqë? Natyrisht se ka, për shkak se nëse në të kaluarën çmimi i naftës ka qenë nëpër bursa diku rreth 50 cent dhe ne kemi paguar plus 50 cent tatime, akcizë, dogon dhe gjitha këto, sot janë rrit çmimi mbi $100 çmimi i barelit dhe kjo vetëm të vëshëja dhe dogona do të mbledh prapë të hyrat të parashikuara me kosto të parashikuar në buxhet. Prandaj kjo nuk do të ishte ndikim i madh në buxhet, por do të ishte ndikim i madh në furnizim dhe në infuzion të ekonomisë qytetarit të vendit. Kushtet e kësaj, po thonë që në rast se hiqet akciza, bie nga 1.60, 1.60 cent në 1.30 cent automatikisht. Natyrisht, 35 cent është në litër është akciza, plus dogona dhe të vëshëja. Dhe këto janë tepër të larta. Deri sa ne po flasëm për luftat dhe po flasëm për krizat, ta marëm shembul nga sankcionet që ju kanë vë Rusisë, të gjitha shtetet janë në humbje, jo vetëm Rusia, por Rusia është një nga shtetet që humbë më së shumti, duke pas parasysh se Rusia rreth 40% të hyrave në shtet dhe GDP i ka nga transakcionet ndërkombëtare dhe të momentalisht vetë Rusia është duke humbur rreth $18 miliard në ditë. Po ashtu edhe Ukraina është duke hupur dikon rreth 3-4 miliard në ditë për shkak të gjitha këtyre, por edhe tër Evropa, sepse 40% i koncentrimit të blerjes së lëndës së parë në këto shtete do të thotë mungesë e këtyre produkteve dhe pikërisht mungesë të gazit është duke shfrytzuar energjia e derivatër për ngrohje dhe për makina. Si shkak i kësaj, apo humbë edhe Kosova diçka, ka si shkak i sankcionit, si shkak i luftës, si shkak i mos importit të madhërave ka këto dy vendet, sa është statistika, ka statistika për humbje të Kosovës? Nuk kemi statistika për humbje të Kosovës, për shkak të, sepse nga Rusia ne kemi importuar shumë pak, me cindra mija euro, ka qenë e pa dukshmaja, por vendet e tira që kanë qenë të ndëlidhura drejt për drejti me Rusin edhe me Ukrajinën, tash kur ato nuk kanë mundësi të importojnë nga atje, do të orientohen ku edhe një vend merë edhe vetë Kosova dhe këtu do të fillon edhe vetë kriza. Prandaj, rezervat e shtetit do të duhen që të jenë ato të cilat do të ndërhyjnë që të stabilizojnë, por edhe regulatori. Shka janë rezervat e shtetit, nëse më nga i zbërthy. A duhet ato rezervat i lëshoj në treg shteti, që të ullin me pas shmimet? Duhet i lëshoj në treg, duhet i lëshoj rezervat shtetënore shteti, në treg, në mënyrë që të stabilizën shmimin, të fonizën. Ta marëm shemën nëse kemi një krizë për mil, e cila e godet më shumë të qytetarin e Kosovës dhe ka frigen për të. Në momenti kur ngritet çmimi, ose ka krizë, shteti lëshon produktet e veta me çmime se nuk ka të drejtë shteti të shet me çmimin e tregut, por me çmimet e blerjes, sepse ato janë taksa që janë marrë nga qytetarët dhe mjeli po i shkon qytetarit prap. Dhe ato do të ishin çmime ndoshta 30-40% më lirë se sa që është ato i shet direkt qytetarit apo bizneseve që mirën me atë?
është i përcaktuar me lirë se si do duhet bëhet ajo punë, por do të ishte shumë më lirë. Kosova këtë nuk e ka këtë mundësi, sepse nuk ka rezerva, ose është vonuar të krijojnë rezerva, dhe pikërisht për ata qytetarët duhet të bëjnë rezerva të veta, dhe shpesh ato edhe nuk din të trajtohen dhe i dalin afat apo marrin. A ka ndonjë mundësi që të kthehet në pozitivitet kriza, që të shfrytëzohet nga Kosova? A ka kapacitete Kosova që ta ripërmbys ose ta kthejë në të mirë të saj këtë lloj krize? Janë disa produkte që Kosova nuk ka mundësi ta marrë më shembull, siç janë derivatet e naftës, se nuk varet, po për fat keq Kosova nuk varet dhe nuk mbulojna me prodhim vendi pothuajse vetëm diku ndër 10%. Dhe ato janë probleme të cilat Kosova nuk ka mundësi që të bën zavendësime të produkteve dhe të kemë një sasi të mjaftueshme për t'i ofruar qytetarëve, por Kosova do të mund ta shfrytëzon këtë krizë të Ukrainës, ku disa produkte, ta marë shembol, Ukraina është një nga shtetet që mësë shumë t'i ka eksportuar edhe drurin, derivatet, ushqimin, dhe të shikon t'i mbulon tregjet nga vendet e tjera, e që për moment janë pothuajse të pamundshme, për t'i dërguar në, duke i marë hise Ukrainës në tregjet e veta në Evropë. Por kjo nuk mund të bëhet shpejt, por duhet mendojnë të gjithë biznismenet e vendit që të shikojnë ato produkte të cilat i ka eksportue këto dy shtete të blehen në një shtet tjetër dhe të zavendësohen në Evropë, sepse ka krizë. Në këtë situatë, kur vlera e parasë pra është rënë si shkak i ngritjeve të çmimit, paga minimale vazhdon të jetë 130-170, çfarë do të bëhet me pagën minimale? A do të rritet në këtë situatë që jemi? Nuk janë vetëm çmimet që e kanë zhvlerësue, por është edhe inflacioni i madhë, i cili vendin e ka dhe pothuajse globin e ka kaplue, por në këto situata shtetet e fuqishme kanë fuqi financiare për të mbështetur dhe për të mbuluar këtë ngritje. Kosova prapë është shumë keq. Në këtë situatë paga minimale është qesharake të diskutohet, sepse paga minimale është më vogla në Ballkan, dhe këtu është problemi që ne si Aliancë Kosovare Biznesit jemi një këshirën ekonomik-social, ku është krijuar komisioni profesional për përcaktimin e pagës minimale, e që përcaktimi pagës minimale janë diku në 5 kushte se si mund të rritet, si pas ligjeve dhe regulloreve, e që kjo është shumë e vogël se sa kërkesat që janë të sindikatave, por sa do që të rritet, kjo do të prek bugjetin, dhe nëse ta marëm shemull paga minimale do të rritet dikon rreth 250 euro, bugjeti shtetit do të preket mbi 100 milion euro, për shkak se këtu janë disa kategori sociale që kanë bazë pagën minimale e që janë këtu veteranët një nga ta, dhe kjo do të ndikon drejt për zeti. Janë edhe punëtorët e sektorit privat, sidomos punëtorët e kompanive të sigurimeve. Në këtë situatë, a ka kapacitet e Kosova në rast se e ul akcizën për derivatet, e ul e heq tërsisht pra 35 centshin, i rrit pagën minimale, më pas edhe të shtojë rezervat në bazë të produkteve, sa e rrit krizën ekonomike të shtetit, buxhetin e shtetit? Kriza duhet kuptohet që ka prekë edhe shtetin, vetë shtetin, por shteti duhet mendoj për qytetarin, për konsumatorin, të atin pagusin, sepse shifrat të regojnë se ndogon dhe në mësat të atin mojët Kosovës, është rritë, janë rritë të hyrat. Dhe këto të hyra nuk janë rritë vetëm për shkak të rritjes së sasisë, por për shkak të rritjes së çmimeve. Dhe nëse ne, ose shteti, e ka një buxhet mbi 2 miliardë, cili është i përcaktuar mësë shumëti nga të hyrat ndogon dhe atë kë, dhe kjo me të vëshëm mund të mbledhë, po thuaj se
të njëjtin, pse atëherë mos të heq akcizën, pse atëherë mos të mendon që të rrit pagat, pse atëherë mos të mendon se nuk duhet të mendojmë vetëm të kem rezervë. Dhe ato para të shkojnë në buxhet dhe ato para mos të dinë ku të destinohen. Ne kemi, ne përshofmi që projektet kapitale pothuajse nuk kanë filluar asnjë. Dhe, a do të nisin këto investime kapitale më një herë? Do duhet të erdhët pakten mjetet financiare në treg. Pikrisht mungesë e strategjisë kombëtare për zhvillim ekonomik e që jep prioritet se cilit mungon Kosovë. Prandaj, qeveria është një situatë shumë të keqe, kur ata nuk kanë dhe nuk dinë se çka do të bëjnë për 6 muaj të arshëm, por vetëm çka si të dalin sot nga kriza. Është shkurt se për shkak të kohës, edhe sa mund të zgjas kjo krizë ekonomike si në vend, si në rajon, si në botë? Përderisa kriza është duke thelluar në luftra, dhe ajo është duke ecë përpara, kriza do të vazhdoj kriza sepse globin, botën, Kosovën, Ballkanin e kanë gjetë dy kriza, pandemia që e ka shkatërrua dhe dyta tash lufta. Dhe kjo do të vazhdoj përderisa do të zgjedhet një çështje e madhe që është luftat e që tash kërcënimet e fuqive të mëdha janë më të mëdha se sa që ne po e shohim. Të shajin falënderoj shumë për gjëneu. Falënderit. Atë shikues në dorë kaq kishim në këtë intervistë të realizuam së bashku me kryetaren e Aleancës Kosovare të Biznesit Agim Shahini, me të cilën folëm pak për ndikimin e luftës në Ukrainë e Rusi në ekonominë kosovare dhe se si të dilet nga kjo krizë Kosova. Shihemi në nesër.